Pak ditë para finales së madhe postimi i Kiarës për Luizin ka të rrëshur vëmendjen e të gjithëve. Kiara ka disa ditë që është eliminuar nga shtëpia Big Brother VIP, e tani po kalon një kohë me familjarët e saj. Edhe tashmë ja shtëpisë Kiara mbështet Luizin, si në çdo dalje televizive ashtu edhe në rrjetet sociale. Së fundmi ka postuar në Insta Story një video të tij, duke qëndruar vetëm jashtë në shi. Dhe ka shkruar një shprehje motivuese dhe përkrahse ndaj të dashurit të saj. Përveç kësaj, ish-banorja ka postuar në Insta Story edhe disa trëndafila të kuq, dhe të gjithë ishin mjaft kurioz të dinin se kush ja dhuroi. Këtë Kiara ka treguar më pas në disa postime të tjera, ku ka treguar edhe disa buqete të tjera me lule dhe zbuloi se ishin nga disa fansë të saj.